kemi një marrëveshje të re që bëhet në Bruxelles se si të ndohet gjyqësia e Kosovës nga Mustafa e Vučiči midis serbëve e shqiptarëve gjithmonë me një kryetar serb. Ne ende nuk e kemi parë marrëveshjen, por edhe nuk kemi si ta shohim për shkak se edhe bisedimet e zhvilluar në Bruxelles, edhe marrëveshja atje janë zhvilluar tinës popullit të Kosovës dhe kuvendit Republikës. Dialogu në Bruxelles nuk është dialog për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, por është dialog për sabotimin e shtetësisë Kosovës. Sepse Kosova nuk ka nevojë për pajtim me Serbinë në krye të së cilës janë pasardhësit e regjimit fashist të Miloševićit të Šešeljit, po Kosova ka nevojë për dekolonizim